Një herë mujt pa hongër na i pite kështu, po dikush që e bën, kështu mirë që e bën, jo këto blemet. Une kur s'jam i sigur me një farë pune, nuk i hi heq. Kështu që qatë që i di, gjithmoni i kum pregadit edhe i bëj mirë, pa në ardhë, në i shuë që kur ka ardhë kështu adin, ato me neshin jajem, ja bane me na i femen, ja di qka sa në regull me mu, se do me thonë gjitho senve, vetëm pengojnë kështu me konë në i sen shtremt kështu, di qka zdalë për shpis pa e drejtu. Në i pikturë ose në i sen, kështu që jo. Taram, taram, hajde Robert, te shojem, për ndryshe... Alo, jo, të menu që telefonën e. Jo, jo, për ndryshe Robert e ka bo krejt gati edhe qenë ka gogja i zoti, hajde qa, pado, gogja i zoti në grill. Veç ka zoi ku i kena morë që të pleskavica. A, Sarajeva Steakhouse, lider, kështu që, a përsha, as mësafir nuk harrojmë na, ja. Na kujtu edhe njerë mishin matë mirë. A gaton heq, Roberti, që ka punë në kuzhinë? Ku ke po me Siza në skarë? Po të e marë për asysh që jetoj vetë, po. Po. Muj, më ngjezë edhe darkë, për drekë, zakonisht jashtë ha. Po. Edhe, nej, postë. Që ka gaton mas mirë, për shambull? Po, postë ati bëj mirë, ka gja mirë i bëj. Edhe më ngjezin. A janë 3 shujta do të kështu? 3 deri në 4 shujta, kur të jam kështu në fazë fitness që para pregaditje para verës, si që tash për shemë, deri në 4, po shpesh e ka pak. Ju me hongër ashtu shumë, po. Deri në ora 9 mramje, mas orës 9 nuk ha. Se problem është. Po, me flajtë. Edhe mosha, edhe që këtu imi pak që po djenë, hadi pak maknena. Po, ku s'ka të, s'ka asmesh. S'ka asmesh. Kështu ka thonë njoni që së rrenë. Apo mban dieta, a jo, kështu e diqka... Une, krejt menojnë që maj dieta, une nuk ruhna shumë në shqim. Pa. Do me thonë, mish, proteina dhe karbohidrate, edhe në duhet me bua atë kombinimin. Pa. Po, qysh ha, une edhe ka njerë mas performancës, mas koncertit, se së të merë gjumi pa hangër buk, që ditën krejt, qysh nuk shtoj pesh, edhe nuk deformona, ose nuk bëj bark, se metabolizmi vetë kjo çështë është gjenetike. Okej, okay, tepër mirë. Hajt një ushqim që veç kishe shumë me hungër ndoshta apo thuaj se çdo ditë, që veç është po që nuk është fort i lavdushëm, po mishin pa kur fare probleme, do të them nisni steak të mirë. Po. Po normal pak me perime ose me orez. E tradicionale po, kështu pitet te këto ai po, ai ruhesh pak. Jo që i ruhna. Apo. Thash se nuk mbojnë dëm. Okay. Edhe një herë mujt pa hongër na i pite kështu, po dikush që e bën kështu, mirë që e bën, jo këto të blemet. Okay. Edhe seafood, shembull krudo, pa kur fare probleme çdo ditë kisha hongër. Okay. Hajt ne ushtim që ki provu për shembull me përgatit edhe veç ja ki huç me të madhe. Ka shku po kështu ke ta? Po. Shall mu pitet. Vetë jam. Po, ja, s'jam heq për. Si, çike rrete. Susha, dhe më marru. Oh, ma, ma Robert dhe i qatë. Une, kur si jam i sigur me një farë pune, nuk i hi heq. Kështu që qatë që i di, gjithmoni i kum pregadit edhe i bëj mirë. Pasta, shpagjitë me kakaleca, me qësit janë e pove, ma atleta, bre, ma atleta. Shpin heq, a je kështu detajes që se cilin vend vetën a këtë rëmuj? Ja, jam shumë, bile, bile, kur kum jetu në Amerikë, 7 jetë kum jetu vetë në Amerikë, edhe kur ka nërë, në një shoqë që kërka orë kështu adin, ato me neshin jajem, ja banej me nëj femen, ja di qka sa në regull me mu, se do me thonë gjitho senve, vetë më pengojnë kështu me konë nëj sen shtremt kështu, di qka zdalë për shpis pa e drejtu, okay. Nëj pikturë ose nëj sen, kështu që jëmë këgja detajist, edhe i ri gati. Ok, i përgjët që për vetën, edhe salë disiplinë kështu? Po, okay. Po, po. Okay. E bukur, i ke qenë edhe ma herët kështu? A ka njës sfumja? Jo, valla, jam, po gjatë që jam konë, qështu njeri po lindke. Në është edhe prej prindrëve e ki edhe ki? Po, dhe prej prindrëve se nëjna konë 3 djem, do me thonë 3 vlazën, jemi edhe babi 4 moshku në shpi, e veç mami, kështu që u dashtë mi ndihmu, edhe në është edhe prej fëmi njës nga ka më punu që ashtu që me konë pak.